Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu na falendroj për shëndetje të mija të përzemër ta të dërguarit të Allahu të sallallahu alaihi wa sallam ja drgoj. Lezër motra, Allahu ju ruajt, Allahu ju begatoft, prej banorve të gjenetit, Allahu ju bëft, në rrugë të drejt neve dhe juve, Allahu na uzoft, e vladet ta në rrugë të drejt, Allahu i drejtoft, me na fakt të halalit, Allahu i furnizoft, me diturit të dobishme, Allahu i furnizoft, prej djetarve, Allahu i bëft, varet tona dhe varet e prindrëve tan, Allahu bahçe prej bahçeve të gjenetit ne i bëft. Lus Allahu në gjenet të firdaus, me Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam të na bashkone, na bashkoft. Lezër motra, edhe pjesa tjetër, pjesa e tret, lidhe me shkaqet e prekes nga gjini dashuruar, cilët janë shkaqet që njëriu të preket nga gjini dashuruar, ose të ndryshe, cilët janë shkaqet që gjini, të cilët nuk i shikojmë, por është një botë që ekziston, dhe në këtë botë ne besojmë, sepse i madhi Zot ka zbrit shpallje për këtë botë, dhe ekziston si botë, para krijimit të njëriu të parë, dhe jo rastësisht, vujtjet e njerëzve nga kjo botë janë të mëdha për shkak të devijimeve të tyre dhe besimeve të tyre në diçka tjetër posa Allahun te bareke ve teala. Cilët janë ato shkaqe që njëri prej gjinve të dashurohet ose dy ose tre të dashurohen në trupin e njeriu qoftë burr, mashkull ose femër. I cekëm disa shkaqe dhe ja incizimi i tretë dhe i fundit për shkaqeve që njeriu të sulmohet nga gjini i dashuruar është që njeriu mos ta përmende Allahun subhanahu wa taala ose kur njeriu nuk e përmend Allahun në veshjen e teshave. Kur njeriu i vesh teshat dhe nuk e përmend Allahun, nuk e bën dhikrin të cilin e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë ekziston mundësia që të sulmohet nga gjini i dashuruar. Gjithashtu prej shkaqeve tjerë është kur njeriu para se të bën marrëdhënie, para sa të bënë mardhën një raporte intime me bashkëshortet e ti, nuk e bënë lutjen dhikrin që të jetë imbrojtur ai, bashkëshortet e ti, po edhe e vladi me të cilin Allah do t'i furnizon, ekziston gjithashtu mundësia që të sulmohet, e gjithashtu edhe mos mbulimi i trupave të bashkëshortit, bashkëshortes gjatë mardhënjeve intime. Pra, mardhënjet intime i bënë duke mos mbuluar. Pa pikë dyshimi ekziston një botë që në shikojnë e nuk i shikojmë, Allah thot në Kur'an se ai ju shikon për aty ku ju nuk e shikoni. In yarakum min haythu la tarawna. Ai ju shikon për aty ku ju nuk e shikoni. Ne nuk i dim për ku na shikojnë, ku ekzistojmë, ku janë. Dhe në moment kur buri, gruaja bëjnë marrëdhënie dhe nuk i mbulojnë trupat e tyre, atëherë reagimi i botës së tyre është një si kur reagimi i njerëzve. Allahu na ruajt prej sherrit të atyre. Prej shkaqeve gjithashtu është njeriu para se ta zënë gjumi është i prekupuar psikisht duke menduar në atë se sikur në andër t'i vjen i dashuri ose e dashura dhe t'i mundësohet të bën marrëdhënie në andër. Një mendim i këtill, atëherë ekziston mundësia që të sulmohet nga gjini i dashuruar për shkak se ky njeri dëshiron ose ka ndjenjë për diçka të cilën e don edhe bota e tyre. Pra ti dëshiron që të shikosh në andër të dashurin ose të dashurën dhe të bësh marrëdhënie me të, vjen dikush i cili sulmon trupin tënd dhe pastaj jo atë në natë, po çdo natë pastaj ki me pas këtë problem. Dhe këtë e kanë shumë njerëz, veçanërisht shumë të ri, të cilët secilë natë ose secilë 2-3 natë ata në andër kanë marrëdhënie, bën marrëdhënie me njerëz të ndryshëm, kurse kjo është si shenjë se njeriu nuk është i pasër dhe është i pushtuar nga bota e tyre. Pastaj problemi çka? Kur bën në andër marrëdhënie me dikë, ekziston tash normal ti ma nuk ke mundësi të bësh marrëdhënie me bashkëshorten tënde. Ti secilë natë me bë marrëdhënie në andër, automatikisht nis paraqitet konflikti mes çiftit, për shkak se është një ndjenjë që e ka edhe burri edhe gruaja dhe të tillë na ka krijuar Allahu te bareke ve teala. Dhe kemi pas raste të ndryshëm ku fatkeqësisht gruaja e vërejnë ose burri e vërejnë, do të thonë lëvizjet dhe knaqësinë që shijon gjatë shikimit të ëndrës duke bërë marrëdhënie e paraqiten një farë lloj nervoziteti dhe xhelozi të njëri prej tyre dhe pastaj fillojnë konfliktet, sepse kjo mund të ndodhë gjatë jetës së njeriu dhe ndodhi shpesh, po jo të ndodhin çdo natë ose çdo 2-3 natë.
diçka nuk është normale. Pra, të mendojsh, të kesh këtë mendim para se të flesh, automatikisht ekziston mundësia që të sulmohesh dhe pastaj të paraqiten ato pasoja. Cilat pasoja? Nëse je i martuar të divorcohesh, ose nëse je i pamurtuar sulmohesh, ose je në martesë por ke probleme, edhe mos dash të Allah derisa vjen pastaj në divorc. Gjithashtu, prej shkaqeve të prekjes nga gjini dashuruar është tallja me botën e gjinve. Tallja me botën e gjinve është shkak që njeriu të sulmohet nga gjini i dashuruar dhe pastaj të sheh se çka është realiteti i kësaj bote. Siç ka ndodhur dhe ndodh me shumë njerëz të cilët tallen me botën e tyre, duke mos e ditur se çfarë rreziku ekziston për botës së tyre, nëse njeriu nuk është i qëndrueshëm në dinin e Allahut dhe në praktikimin e sunetit, e pastaj ja shef sherrin kësaj bote dhe pastaj mas gjithë atyre hajgare që i ka bo, mas gjithë atyre qeshur që i ka bo, a i pastaj kërkon dim që ti largohet kjo e keqe, sepse vujtjet janë të mëdhoja. Allahu na rujt, na forcoft për sherrit të atyre, për të keqes së tyre. Allahu na ruajt e na mbroft. Lutë Allahu na zogjel që Allahu të sëmurit nga çdo magji, nga çdo sihr. Allahu të shëron çdo të devijuar, Allahu të udhëzon çdo të varfur, Allahu të pasuron. Lutë Allahun që çdo magjistar, nëse nuk e ekziston dëshira për udhëzim, Allahu hakun t'ja ebë dhe t'a dënon. Lusë Allahun që njerëzit, Allahun nga sheri i tyre t'i rahaton. Lusë Allahun subhanu tala që atyre mos t'u amundson që me sihrin e tyre njerëzve sherë dëm të ju bëjnë. Lusë Allahun të bare kjo e tala që Allahu prej të devoqmive të nabon dhe prej alimave, prej djetarëve të nabon, hafëza të Kuranit të nabon dhe në gjennetin e ti gjennetul Firdaus me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam të nabashkon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.